Ka sot copa ndajtën për person? Jo, se i ndajtën krejt, ma shumë se 30. A i ke ti? Po. Mirë, Po, te ma ta ty do kishin vi do pru. falem. Po me ditë një cigare gati, e i kanë marrë ato, ato është. A more di? 30. Po shko merr se shko shko E si A ndodhi janë që ndarë? i dhanë? Ha? Çka ndryshoi? Po i sjellin. Pa ja, lodh mor burr, thjesht mos je vëmendje mor burr kaq. Mos je unë e kuptoj se ti don vëmendje, don diçka, kuptoj atë gjë, a din. Por Alba do me bëhet veten, okej, dakor. E Po për ta thash, ja zgjata dorën edhe ika. Çdo gjë kuptohet, vëlla. S'ka Këtu më. çdo gjë Se kuptohet. çfarë ndodhi? Ja Po nisi ishte me marrë ba. fillim, i kishte marrë Alba me Benitën, nuk i jepshin. Ah, okej. Ja Na nisi shku më aty. të jap, po si jap, jap, po jap, i la me vetëm, dolën i prunën. Thjesht mos je vëmendje, a din. Se i duhesh, që shka, Prek, vajza, Hajde se ka këtu. thonë, ka thonë Edi do të degjeneroj loj, edhe ishte prek. Vezet. Aj, Pa e kuptoj se është një fije vërgore, e kuptoj kështu, po Pra, loj. vetëm ajo. Po. Nuk e ka fjalën për ty, personalisht e ka loj. Nëse fjala është pak e rëndë. Po degjeneroj unën Po e di, po. në kuptim të fjalës, në kuptim të lojës. Loj, o vlla, jo Po, e ty di. si Unë nuk e person. njoh E di, personalisht o po, doj. E çka mendon që bën ajo, manipulon për me ja sjell situatën kundër. Ore, Jo, po jo, gjë, jo, nuk është manipulim Ashtë ajo. është Ajo fjala, mor. Është fjala që është pak e Për rëndë me ne edhe fjalë të, tjetër, të, për të vret shembull, veshin. O kryku ma beti Thjesht edhe kërkova ai falje. kërkoi falje që për u fjalën, prek, kështu ajo, që- jo për fjalën që e thash, po që u prek. Ama ai than loj. Të gjërën loj. Normal. Të gjërën. E di se Ne, është, e kemi fjalë që e përdorim shumë. fakt. Degjeneroj. po e di që s'ja del edhe atë normal që u kthye. Ta shtu kujtu të ja? Ca ka taj. Ja. Po, Po, ajo, A ishin çdo cigare të zeza në qysh? Po ma keq është sa ka taj. A ishin në qysh zeza? mos halli. po sepse degjenerim është, domethënë të të shkosh në fund, të prekësh fundin, është Po, fjalë sa e ka toj, rëndë, a? është shumë Sa ka toj? negative. A mu degjenerim Edhe moment. në fjalë të lojës. Po, Se kuptoj, fundi, kuptoj. fundi i podit është me qit jashtë. E kuptoj, Po, e kuptoj. po i fjalë si ca ka toj mundet më marrë edhe si A të kërcënim. për që do atë? Të vret Po. veshin. Është kërcënim. Po, ca ka edhe që ashtu është. Normal Edhe, si. edhe që ashtu është. Kemi thonë këtu Ma dikujt sa ka toj kërcënim për se tani çfarë pse s'mund. s'na ja thon do të sakatoj tani e kemi U marrë veç për këti kam me i kërcënim. thonë. Pa, mirë më mërë, por është. S'na e kena ndryshe. Ti do ta sakatosh me fjalë, jo me Jo, po e kuptojmë. Hajrë bofsh. Sot mungun ty. Unë Sa i ke marrë ti? 10. 10 i ke marrë, a? Qa me bu me 10 Ja do të do lyp. Jo. Jo, unë 20 i bi me njëherë. Po s'mora diçka me t'i qit aty. A që i lamë do? S'ka një se i vë. Po jo, kjo pile i kemi tavolinë. E lojna me 2, tavolina. 4, 6, 7, 10. Tavolina. Jo, por të posh. 10 shto? Na bën ata tavolina. Po të bëj tipimi tu, se të fajtë, se të Vetëm mos marrin, mi po. prekni ato. Don't touch my... Unë si ti jesh kështu që mos ta kesh vëmendjen hijet i marr. Jo, ty ti kam borxh. Ja, më nip që Ti e s'mos ke... me. Jo, jo, jo. Ti e ke të drejtën t'i marrësh, se ty nuk disa cigaret Ke kam dy gjona, ke dy gjona. Edhe mund t'ja epsh, edhe mund t'i bërtish nip se të se të Po, po, cingare. mi pranon të gjitha e more. Edhe Një 10. që i vogël një gjën, po kur rritet A, bën është merri okej. vet. Ja, jo, noze, jotja është, e ke pa harrun në banjë, më duket. Jo mor burtosh është dikuj, nuk e di kuj është. Edhe ka Unë e marrë thash kam ja fundisht. dy herë, kush e ka harru, Ty kush e ka pyet, harru, ty si pyet, doli kush është, kush zote është. edhe... Nëse den kërkush. Se të lindës për shembull. Ej, Linda, alo, s'është fat sot. Jo, bre. Lindit se kam pasur. Shada dhe që është mirë. Pa të ure që e hoqe. No, thjesht me Alonat. A, do një me hinu vino kush apo jo, se keni plan? Urdhno? Si? Jo, sonte. Po, unë. Apo, Po jetë. Unë po pres akoma Edhe? profesori. Qoftë se ti mi fshe, pse do mi fshesh? Ti do mi japësh mua, unë t'i jap ty, kështu është muhabeti. Mu do mbarojnë, ty do të mbarojnë, do t'i jap unë. Vëllazini për cigare. Ne ta gëzimi për një gjë tjetër të paktën, jo për këto. Po s'po, a din që shon, a din që shon Alba dhe Benita për momentin? Alba, se unë i kopte luajnë shumë mirë. Këtu, këtu janë të majt veç bashkë të dyjat, non stop. Po mirë, mo Po, Qa na unë s'kam prish gjë kundra, le të rrinë. A mu këto si grup, e kanë formu qitë grup dyshe, që nuk kanë qasje, edhe na nuk kina të jep mundësin dyjave me hi në debat dikon. Çka bojnë këto? Që e morë mundësin për mi marrë cigaret, çka po bojmë hajt për cigare? Po, mundësia nuk doli, kështu që cigaret i morëm. S'po di. Kështu që piano iku për lesh. A i morën të gjithë. Kredi me. Shi, shi si shef ai. Qyre dhe kënej. Jo, këtu shef, se është kjo. E, po ku rrën ti ma shumë? Ku, ku, ku jeton Në ma Romë, shumë? në Tiranë. Në Romë, Tiranë. Però s'kemi një tavull, tavull, ta këtuke. Po, e vidi. E pra, që mos ta hedhim, ta hedhim direkt çdo njeri, çdo postacion të ketë tavull. O vllai i madh, një tavull për cigare, pse të mos të bëjmë vendin pis. Ose mund, okej, mund ta hedhim nëpër gota, po.